U ba ma ftoftë. Ka çikën e Havushit, ajo e ka një djalë, e ka emrin Hamut. Learta e mbiemrin s'kam qef me Okej, Learta, uh, që sa ditë ka në Kosovë? Që tre ditë. Që tre ditë, qa ke pru pi Gjermanisë? Po menon dhurata e kështu thena që... Po. O kësajna gjithë Kësaj ke dhurat. pru, O a? këto e kam ma të mirën. Seriozisht? Seriozisht gjithë A ja ke gjetë naj djalë atje? Shtriga, Jo, naj djalë, shok, jo, naj po kjo më ka mua dhe në rim bashkë që E shka, pes. ka Kjo ti- s'ka nevojë për fajera as kurgjë. E kam to. Jo, më në Jo, jo. Te shumë, te shumë apo ma kthen mas janarit mesazhin. Besë më ta thotë që e ka pregatit blokin më ta Bllok. qitë. Që ata po rri ma shumë me të të këshyri mas janari apo ma kthen Nga, krejt po që ato unë dhe me bë intervistën, që mas janarit, na dy kena mu taku prap e këto kena me Po. thirë ku shkojna në Gjermanina. Me 27 janar kena mu nis bashkë Aty, për ja. në O A ki me venin ndru- kësajna në dhumë tem kom ja bo. E neve, neve në garazh. Di, nashta i- nashta i kje edhe ty të kanë jashtë. Po, jashtë na tash për mua. Ah, që sa ko je kam parë në Kosovë? Qysh po menon edhe një herë? Që sa s'ke pasar në Kosovë? Aha, që tash herën kalune po menon. Po? Në verës jam konë. Verës, pri verës, qa ka ndryshu Kosova? U ba ma ftoftë. E, ta Kër një të kësha me një që to. Qka të ka qitë, qa jeni në me vete? O, mos janë nis. Qa të ka qitë me hangër? Kjo? Po. Kur sen? Seriozisht? E ti Seriozisht. shka i ke pru me hangër? As kjo kur që veç tesha më ka pru. Veç tesha? Po. Po ndash se ftoft. Po, Kur normale shkojsh, a desha kimi se alon që nashta. t'jakne? A kimi alon kësaj që t'jakne? Jakne një po djema ka për me në shall që i ka pëlqy edhe kom ja lon. Seriozisht? E A kimi nxira alon bash- shallin. A kimi, a kimi alon bashkë edhe jaknën? Edhe kjo më na çuni Jaknën. foto neve Kosova Info dhe mi thonë faleminderit se ma la dhe na më ta bani urim pri Kosova Infos. Mas tu që është në Gjermani. Vëllai po të them drejt kjo e din që qatë kam unë në Arman është edhe sajna. Po atë kimi alon jaknën po të veti. Që ta? Ja, qëto ju, veç shallin e Si pëlqen Sa nuk më jep diçka kësaj. Okej, ti çka kemi dhënë? Shka të një herë që gjithë shka blesh. E qoj deri në Bellami, ja jepi një dyner komplet djeks edhe boll e ko. Djeks me kallë. A të pëlqen djemë të Kosovës? Djem të Kosovës. Po shqiptar gjithmonë më pëlqejnë ma shumë se për shembull gjermanë vjeçare të ishte. 18 vjet i kam. 18 vjet, ta man me gjetë një djalë. A thot babi edhe mami, qiko, del me men, hajde me men, gjyshja. Gjithë. Qika Kosova gjajena i nja. Qika Miradies ka ardhë, djali vetë ka qikën e Selvies, diçka. Djali Kuku. Selvies e ka qikën e Havushit, ajo e ka një djalë, e ka emrin Hamut. Ajo të livnuse. Jo, jo. Do me thonë nuk vinë kështu me mësete me thane. Jo, jo. sh- Nuk të thojna për dasma ku të shohin më të thonë, e, ta kena gjetë një djalë, sa e mirë kë këshe Veç që edhe në për kana gjigja kështu kur t'ja nisën me hin laf, ama prindët mi shumë janë kundër se unë po shkoj qash në fakultet, edhe kanë qef në me kry shkollën e krejt, e masanej me gjetë kon. Bravo. A ki me marrë burrin në Kosovës edhe me, kra, me tradita, a ki mu martu? Gjithë qysh, shumë kam Seriozisht? qef, seriozisht, Seriozisht? seriozisht shumë kam Me qef. dimija, me... Me dimija, me- Allah, Po më do ka që pa të Shumë shatër ksen me mirë. dimija. Shumë më pëlqejnë më dimirat e Seriozisht, a të ksen gjithë. mirë? Shumë. Unë menoj që po, kam qef. A me po na ksen diçka ta O, jo, jo, s'më të mba hurë tash. Ja, tamam, po na- Na se na trend.